Përshëndetje miq. Që të them diçka kam një parandjenjë që atë ditë që është zgjedhur ky imam I ri I Iranit, ka pasur goditje të fuqishme në kryeministrinë e Izraelit në Jeruzalem dhe është goditur dhe bunkeri I Netanyahu, Benjamin Netanyahu. Dhe qysh atëre Netanyahu nuk është shfaqur më në televizor. Si mendoni ju, ç'a mund të ketë ndodhur? Kam një parandjenjë që Netanyahu mundet që nuk ekziston më, ka ikur në botën tjetër, ashtu si dhe shemra e tij në Iran, Ayatollahu. Ky është, besoj, në gjuhën shqipe është lajmi I parë, njoftimi I parë që vjen për këtë. Ndoshta e kam gabim, koha do ta tregoj, por unë them që Netanyahu s'keni për ta parë me të gjallë. Ky është mendimi im. Trumpi ka ngel vet dhe nuk di se çfarë bëj tash për dal nga lufta. Tonk tonk.